Pas rezultatit pozitiv të arritur nga Elbasani në ndeshjen e parë të kualifikueseve të Ligës së Kampionëve, Dinamo dhe Tirana do të provojnë shanset e tyre në para eliminatorët e Kupës UEFA. Shorti ka rezervuar për kryeqytetaset një gërshetim të rivalëve të vitit të kaluar. Bardhë e Blut ndeshen me Varteksin e Varaždinit dhe takimi i parë do të luhet në Kroaci, ndërsa Dinamo do të ketë përballë CSKA në Sofis, ekip që eliminoi Viet Tiranën nga turi i dytë para eliminatorit të Ligës së Kampionëve. Kryesoria është që në ekipin tonë të gjithë drejtarët kanë një gjendje aktualisht mirë, nuk kemi dëmtime. Çdo situatë futbollistët duhet ta vlerësojnë, qoftë në aspektin mbrojtës, qoftë në aspektin sulmues. Nga ana tjetër, ekipi i drejtuar nga Mireliosa ndodhet tashmë në Kroaci. E rëndësishme është që ne të qenim në fushën kundërshtare, pastaj kjo mund të na lehtësojë edhe ndeshjen e kthimit. Por shpresojmë që të japim më të mirën fushë dhe pastaj të shohim rezultat. Takimet e kthimit në Kupën UEFA do të luhen pas 14 ditësh.